Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. Si dëshmoja Difeteja Jaga për mënyrën e korruptimit të zyrtarëve nga Devolli me dhurata të shtrenjta. Si është lagur fyti politikanëve kosovar? Çka po zihet pas varritjes së ratifikimit të demarkacionit? A mund të shkoj Kosova sërish në zgjedhje të reja? Si po mban popullin e Kosovës diaspora me remitenca? Pse bizneset nuk mund të mbijetojnë pa dhënë haraj? Deri kur të zgjas kopja shtetit? Lexoni të vërtetën nga gazeta nr. 1 në Republikën e Kosovës, të përditshmën Kosova Sot.